Pleniumi studentori i Universitetit Shënqirili dhe Metodi që organizoi protestën kundër testimit ekstern në universitete ka reaguar ndaj deklaratës së ministrit të Arsimit Abdulaqim Ademi se protesta ishte me prapavis sikurse edhe kërkesa për dorëheqjen e tij. Nga pleniumi studentor theksuan se protesta nuk ka prapavi politike dhe se në letër nuk përmendet askund dorëheqja e ministrit. Për vazhdimin e aktiviteteve të mëtejshme, pleniumi studentor do të vendosë ditën e hënë. Për këtë qëllim ata i bëjnë thirrje dhe shoqërisë akademike dhe universiteteve të tjera, qoftë shtetërore apo private, që t'ju bashkangjiten me qëllim marrjen e një vendimi sa më të përshtatshëm për vetë studentët. Nje, sami të studenti, nikuj një në organizirë shumë. Neve studentëve nuk na organizoj askush dhe mbajmë qëndrimin se protesta nuk ka prapavi politike. Pleniumi studentor si iniciativ nuk ka prapavi politike. Çështja tjetër që dua të theksoj, është se nuk kishte kërkesë për dorëheqjen e tij në letrën dërguar ministrit. Edhe unë nuk e kam të qartë si mund të thotë se vetëm partitë politike mund të kërkojnë dorëheqje. Kush nëse jo ne? Pse partia politike të kërkojë dorëheqje kur ne jemi më të prekur nga çdo vendim që merret në administri? Lidhur me protestat e studenteve kundër testimit ekstern, për herë të parë ka reaguar edhe presidenti Gjorge Ivanov, i cili vlerëson se zëri i studenteve duhet të dëgjohet dhe me ta duhet të negociohet. Zëri studentëve duhet të dëgjohet, me studentët duhet të bisedohet për të gjitha njohuritë dhe qëndrimet e tyre. Të nxitet dialogu me institucionet kompetente në mënyrë që të gjithë të kemi dobi nga këto ndryshime, edhe studentët, edhe ekonomia, institucionet si dhe e gjithë shoqëria, pasi arsimi i lartë para së gjithash është përgatitja e njerëzve për jetë të pavarur. Reagimi i presidentit Ivanov hap shumë dilema për shkak të raporteve të tij me BDI-n, nëse vërtet Ivanov shqetësohet për studentët, apo reagimi vjen vetëm për arsye se ky dykaster udhëhiqet nga një kuadër i BDI-s, Partisë Shqiptare në pushtet që nuk e njeh legitimitetin e tij.